Qoftë lëvduar Jezu Krishti dhe mirëmëngjesi të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Ju ftojmë që të lusim së bashku lutjen e mëngjesit. Sot fest, e, kisha përkujton Shën Marin Virgjër Mbretëreshë. O Hyj më eja në ndihmë. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. O me sa dritë të lavdishme ti shkëlqen filiz mbretëror i trungut të Davidit, Virgjër Mari, tërë madhëri e ngritur, përmbi të gjithë qiellorët e parrizit. Ti me nderimin virgjëror, o nënë, Hyjit të qiejve e dlirë i bërë gati, në mitrën shenjte tremen e krahërorit, nga ku me trup u lind Krishti i hyjnueshëm. Që me përulje e adhuron tërë rruzullin dhe atij si duhet të gjithë i gjunjëzohen, nga i cili ty, duke na i flakur errësirat, të lutemi gëzimet e dritës të na sjellësh. Këto dhurona o At i çdo ndriçimi, nëpër tënd Bir me shpirtin e shenjtëruar, që me ty rron në qiellin e shkëlqyer, që mbretëron dhe udhëheq gjithë shekujt. Amen. Antifona e parë. Krijoje në mua, o Hyj, zemrën e pastër, përtëri në mua një shpirt të qëndrueshëm. Psalmi 51, Ki mëshirë për mua, o Zot. Ki mëshirë për mua, o Hyj, sipas mëshirës sate. Pash mirësinë tënde, shlyeje mëkatin tim. Më laj krejtësisht prej mëkatit tim e më pastro prej fajit tim, sepse e pranoj paudhësinë time, Mëkatin tim përherë e kam parasysh. Ty, vetëm ty të kam rënë në faj dhe kam bërë ç'është keq para teje, prandaj je i drejtë sado të më ndëshkosh dhe i paanshëm në dënimin tënd. Ja, mëkatar unë leva, madje në mëkate nëna ime më ngjizi, por ti që e do çiltërinë e zemrës, m'i mëso thellësitë e dijes së shpirtit. Më stërpik me hisop e do të bëhem i pastër, më laj e do të bëhem më i bardhë se bora, bëj ta ndjej zërin e haresë të gëzimit dhe do të gëzohen eshtrat e thërrmuara. Largoje shikimin tënd prej mëkateve të mia e reshiti të gjitha fajet e mia, krijoje në mua, o Hyj, zemrën e pastër, përtëri në mua një shpirt të qëndrueshëm. Mos më flak larg fytyrës sate, mos e hiq prej meje shpirtin tënd të shenjtë, ma kthe gëzimin e shpëtimit tënd dhe më forco me shpirt të gatshëm. E unë do t'ua mësoj mëkatarëve udhën e shëlbimit, e fajtorët do të kthehen tek ti. Ma fal gjakun e derdhur, o Hyj, Hyji i shëlbimit tim, dhe gjuha ime do ta shpallë shenjtërinë tënde. Zhdrivilloji, o Zot, buzët e mia dhe goja ime do ta shpallë lavdinë tënde, sepse ti nuk kënaqesh në fli, e nëse të kushtoj fli shkrumbimi, s'të pëlqejnë. Flia e vërtetë për Hyjin, shpirti i penduar, ti o Hyj nuk e përbuz zemrën e penduar të thërrmuar. Pash mirësinë tënde, o Zot, bëji mirë Sionit, ndreqi përsëri muret e Jeruzalemit. Atëherë do t'i pranosh flitë e drejtësisë, flitë e shkrumbimit të të gjitha kushtet, atëherë do të mund të kushtohen mzeter mbi lterin tënd. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Krijoje në mua, o Hyj, zemrën e pastër, përtëri në mua një shpirt të qëndrueshëm. Antifona e dytë. Gëzohu, o Jeruzalem, sepse në ty do të bashkohen popujt dhe do ta bekojnë Zotin. Kënga marrë nga libri i Tobisë, kapitulli 13, Falënderim për lirimin e popullit. Të gjithë ju të zgjedhurit, bekojeni Zotin. Të gjithë, lëvdojeni madhërinë e tij. Jeruzalem, qytet i shenjtë. Të shkallmoi Zoti për fajet e tua. Me vepra të mira madhëro Zotin. Beko mbretin e amshueshëm. Në ty përsëri ai vetë me gëzim. Tempullin tënd ai do ta ndërtojë. Që të gëzojnë në ty të gjithë të treturit. Brez pas brezi deri në amshim. Dritë e ndritshme do të shkëlqejë anekënd skajet e dheut. Prej kahmos të ti do të vijnë. Kombe të ndryshme edhe të shumta. Që i përmban rrumbullaku i dheut. Tek i shenjti emri yt. Ngarkuar duart me dhurata. Për t'i dhënë mbretit të qiellit. Jeruzalem, në ty do të gëzohen. Breznitë e të gjitha breznive. I zgjedhur ti do të quhesh. Në jetë të jetës për amshim. Atëherë gëzo edhe gëlto. Për bijtë e të drejtëve, se të gjithë do të bashkohen e për amshim do ta bekojnë Zotin. Shpirti im, gëzohu në Zotin. Në të madhin mbret, sepse në qytet të Jerusalemit do të ndërtohet shtëpia e tij. E paepur në shekuj të shekujve. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Gëzohu, o Jeruzalem, sepse në ty do të bashkohen popujt dhe do ta bekojnë Zotin. Antifona e tretë, Qytet i Zotit, lavdëroje Zotin, Ai e dërgon fjalën e vet te ti. Psalmi 147, Jeruzalemi i rindërtuar. Lavdëroje Jeruzalem Zotin, madhëroje o Sion Hyjin tënd, sepse i forcoi shulat e dyerve të tua, i bekoi bijtë e tu në ty. Ai ua siguron kufijve të tu paqen, ai të ushqen me palcën e grurit. Ai e dërgon fjalën e vet mbi tokë, lajmi i tij vrapon me shpejtësi. E hedh borën porsi lesh, e derdh brymën porsi hi, E lëshon breshrin porsi kafshatë, kush mund të qëndrojë para të ftohtit të tij? E dërgon fjalën e vet e ato shkrihen, çon erën e vet e ujërat rrjedhin. Ai ia zbulon fjalën e vet Jakobit, drejtësitë e gjyqet e veta Izraelit. Nuk bëri kështu me asnjë komb tjetër, asnjërit nuk ia zbuloi vendimet e veta. Lavdi Atit, e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Qytet i Zotit, lavdëroje Zotin, Ai e dërgon fjalën e vet te ti. Leximi i shkurtër nga Izaia Profet kapitulli 61, rreshti 10. Me gëzim të madh gëzohem në Zotin, shpirti im galdon në Hyjin tim, sepse më veshi me petkat e gëzimit, ai më mbuloi me leshnik të drejtësisë, porsi dhëndër të solisur me kezë, porsi nuse me argjendari e solisur. Zoti të zgjodhi dhe të parapëlqeu. Zoti të zgjodhi dhe të parapëlqeu. Në tendën e vet të bëri të banosh. Dhe të parapëlqeu. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Zoti të zgjodhi dhe të parapëlqeu. Kënga ungjillore e Benedictus, Antifona. Mbretëreshë shumë fisnike e botës, Mari gjithmonë virgjër, ti e linde Krishtin shpëtimtar. Kënga marrë nga Kënga e Zakarisë sipas Lukës Ungjilltar, kapitulli i parë, Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti Hyji i Izraelit. Që e pa dhe e shpërbleu popullin e vet. Ai e ngriti shpëtimtarin tonë. Në shtëpinë e Davidit, shërbëtorit të vet. Sikurse premtoi kaherë. Me gojë të profetëve të tij të shenjtë. Se do të na shpëtojë prej armiqve tanë. Dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë. Se do të bëj mirësinë që ua premtoi etërve tanë. E do t'i bjerë në mend besëlidhja e tij e shenjtë. E betimi që bëri në të mirën e Abrahamit, atit tonë. Se do të na bëjë të mundshme t'i shërbejmë pa frikë. Të çliruar nga duart e armikut. Në shenjtëri e drejtësi para tij për çdo ditë të jetës sonë. E ti, o djalosh, do të quhesh profet i të Tejetlartit. Sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ia përgatitur udhët. Për ta vënë në dijeni popullin e tij. Se Hyji do ta shëlbojë duke ia falur mëkatet e tija. Në saje të zemrës së dashur të Hyjit tonë. Që do të na e dërgojë në pasi prej qiellit diellin. Për të shndritur ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes. Për t'i drejtuar hapat tanë në udhën e paqes. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Lutjet e besimtarëve. Ta lëvdojmë Shëlbuesin tonë, i cili u denjua të lindë prej Virgjës Mari dhe t'ia drejtojmë lutjen tonë. Për Marinë hirplote, dëgjoje lutjen tonë. Fjalë e amshuar, Marinë e zgjodhe që të jetë arka e pashkatërrueshmërisë e pranisë sate në mesin tonë. Lirona nga shkatërrueshmëria dhe njollosja e mëkatit. Për Marinë hirplote, dëgjoje lutjen tonë. Shëlbuesi ynë, që Marinë Virgjër e bëre tempull të denjë të Shpirtit Shenjt. Na bëj edhe ne tempull të gjallë të Shpirtit tënd. Për Marinë hirplote, dëgjoje lutjen tonë. Mbret i mbretërve, deshe që nëna jote të ngjitet në qiell me trup dhe shpirt. Drejtoji edhe dëshirat tona ka Jerusalemi qiellor. Për Marinë hirplote, dëgjoje lutjen tonë. Zotërues i qiellit dhe i tokës, Marinë e caktove si mbretëreshë në të djathtën tënde. Na bëj edhe ne pjesëmarrës në trashëgiminë e shenjtërve. Për Marinë hirplote, dëgjoje lutjen tonë. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi, O Hyj, Ti na dhe nënën e Birit tënd për nënë e mbretëreshë tonën, bëj që me ndërmjetësinë e saj të fitojmë në qiell lumturinë që ua premtove bijve e bijave të tua, nëpër Krishtin Zotin tonë. Amen. Zoti na bekoftë, na ruajtë prej çdo së keqeje dhe na udhëheqtë në jetën e pasosur. Amen.